Po gjithaj i freskët ndark. E ti ishte Tiranë qytet. Tirana shumë nxehet, asfalti i zihet. Tirana është vapa vap siç është këtu, edhe ndark nuk freskohet. Nuk freskohet ndark Tirana. Freskohet. Nuk freskohet. Nuk freskohet prej majit. Këtu është lugin, lumi, gjëra plus lagështia që është lugin. Freskohet deri me xhupa ndim, deri në Tiranë që ndin, kemë gjithë me 300 hektarë ndark. Me 300 hektarë me të shkurtra me kështu. Është bosi gusht. Gjë? Po. Na çem, ne mram kena çem. Par mram. Par mram, po. Mas parëm. Mërzatë. Sfidë zone, gjithë, ishim bëshin. Matë marumi, dalin televizion. Për jadë në tjetër. Në varë që sfidë është. Po kështu, brez në anë tu da gjira në një gjë me vrap dhe jetë. Në një gjë me vrap dhe jetë. Një në gjithë. Po nuk do jenë gjithë, më varët se kujti bje sfida dhe atë dy. O, gjith, do t'i kemi gjithë kostumet, po më varët kujti bje sfida. Se kur në kërkun gjithë dhe atletet, me marë atletet dite, merë një gjithë, se më varët kujtë, nështë me i preferumi, më gjithë dhe një... Gjithë kina marë gjithë, gjithë kina të marë pjesë. Ja. Me lakrat? Me lakrat po. Me lakrat kena marrë atletet. Kishim atletet e lakrat. Nuk e kem qenë me grupet ndame tash nuk kemi tash. Dole ti me buçkon kishim atletet. Edhe po, dole ti me mukur zgjodhi preferumi kishim me zgjodh një. Po për menimin tim i preferumi duhet të zgjedhë dy të tjerë, jo me fut vetën në sfidë. Ha? Do ishte më kështu? Ato e din mami. Ja. Kja për cili ma gajt njështë ide. Ka thonë një farë buçko e këshu ide. Ja, ka thonë një loft fort. Po të me të ferumin mund të fuse në sfit dy veta, në shumë, dhe ishte me... Po të fute në sfit ty për shumë me Marianën, dhe zemë. Kush bërë më shumë supë për një orë? Se, kush ka me një. Ha, ja. Fiton Marianë. Po e di për ndaj të... Po për sfit e asë gjithë gja. Onde dhe jetë në bukur. Sfida është gjithë gjë. Se të thonë, tu na vesh me tuta kot për të bërë supë. Si. Sa më na hutu gjithë. Ma të jetë me shapë ka i. A thu? A thu? A thu? Për shumë? Ti menon të jemi gjithë, o Denis? Ja, s'ma me menet jenë gjithë. Për jemi shumë shtatë matë vetë ku me ikë me si... Varë ku ti bjenë me bërë. Gërë, vrëpë, gjithë. Ske, një a gjash matë vetë, që kena me bërë. Kush më shuj ma shumë. Ma, sfida dhe të këtë qitë lidhe me shfer me rëllëkum. Të shko garë vrapë, nëse jemi sprinti VIP. Olimpiada VIP. Ishte bëqim humore. Ishte si tip nga këto që duhet të qesh është në fund. Kush e me lopen, ja, kush e me lopen, ja, të shkja shkullim të idhen lopës. Mu fëtë këshullu e gara është, e le më lopen pa cica. Pa, dhe mund të këtë sfida kush me lopen më shkullu. Jo mërë burë, jo mërë burë. Të e torturu lopen. Qenë mërë cigaret, a? A t'jap 20 sëpë t'i kesh. 20? Jo mërë busë se pim të taklëm. 13, a e do 20? Me të një mërë së të lukën. Pak më se pikë të trafët. Sa do? Me 3-4 sëpë. Mërë më shumë më burë që se... Si pikë të... Se po mi marë një sej se... Atërë se... A do t'je? Sa për që ke mozi jo? Gratë. Jo t'jerë, a do... Apo t'se api Dionisi? Jo. Jo? Piral. Ati florit. Ke pun. Ta është rritë të puqën që këtë hunë? Jo, ke pun. Ndë me shumë e fitë, pëse? Ndë me bëshi që s'kafe të du. Pa tjetër, me shmejtë si. Êshtë një ndërë i matur mua. O Valerë, kur vishë në cilë nga 3 cigare të nga kratë t'jëve? Nga këto që ka mund? E, kur vishë. Menova. Fillim për prisë të bëdhe një kështu? Jo, jo, dita që kemë kamë ngele atje. Më dhe në logarita. Po që fresë këtu.
Sa ka që është marruar? Ka marru? Lullet? Në marru? Jo, sa ka që është marru? Kur e mbyllën? Që më gjesë? Me që t'kan ke mu eliminu në t'i buqko. Kam me buqë kongën në të dëgjit. Për t'lelat në studio, ha? Po, me këtë kongën. Te e shiju, bajlando ke me këtë. E dhe shkosh përse dhe në studio ke vizionë. Po, për që... E, bërë... Të dhe dhe shoferi. Me janë të mjënë... Që të knajshit pak, më shumë zhëllë shumë. Futëm që, ha? Futëm në i tala vë mund pak të njeste. Më do më prezën me sari i lenë. Ba, sa... Kalun 18 ditë, no? Bol kanë galu, që më kalu ma. Si të talë. Në më sëllu, të të dyrë. O, e më botë jetë ma, da? Ma buqë, këtë ti din. Shtë të ti din, të ti din. Si të gjithë. Rosh, të re. Në dhe më shumë. Ko valerë, sa dhja po valerë. 16, 7 matë, të cëtë. 7 matë, cëtë. Bol janë në bërë. Që cikarë? Shkën që kalujnë marë. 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 Që cikarë është këtë? Win. Win. A thu janë cigare me i lash Valeri. Të më lavu gjithë në gjungë, të më lavar mend. Mos paracitemi do të prajme dhe të eliminohem. Fix, kush të falë dohanë, zëtë? E vështë që këmë ogu në buqë. Ka i gjovë të gjithë shkotë? Dronë. Ka është rruga për Dubai, buqka? Dronë, u e uli, po është këtë mas e kapen atë. Ku është droni? Aji e kapen atë. Ku është e kapi? Ati e që, e në olin, po. Po që pun nga ta që e kapi të kotë? Po pra, du të shodhën mi. Jënë të animu edhe, atë e qënë dhe e të borë. Në atë ju njësën dronë. Atë pre, të njësën dronë. Jo, jënë të shkë. Kura, arra, erë prej mali të ratje? Së kuptova, së në si erë. Ima të e që u dhe jetaj. Së atje u që u. Atje që uen. Ja të e që u. A ty njësën drogë. Do shta marrin le familjarët, mos me isil maleve që më rëzu, a mundin njësën të kejës ka në gjithë kejë. Qe ka sfida kape dronin, sot në duket, po bëjmë prova. Ushu, ushu, ushu. Që gjithë mund dronin, kodrëve. Epa, ushu, mesajë i masë. Këmë pasan shkujtë e burë. Epa, pasan po libër. Kushe? Afroje pak. Si ditea duket. Shumë droni... Shumë pilot i forë që e ka. E për klasit. I dëzë, për dinëve. Po ta marru shkollë për dronistë. Ditea, thë? Apo bjerë? Ta shofi shvaleri se akte e drillë. Je, hura! Ka shumë merë, në gre dronë. Bo prova, ja. Bravo, vlej. Jepi tash, drejt moje. Ec, halal. Ec. Valla, si një teatë duket, po... A ta morim të më shefim. Kemi së të kanë zërgujë. A te ishim të më shefim, mas një tregojmë jo kujtë. Glorë, ha? A Glorë? Letjet për ka tjetë, vla ju më svojni. Kus ta marrë dhe? Ka ish gjata flokë e Glorë. Ajte, o pjak që shkrimi për së bërë. Për bërë. Për së shkrimi e dorëm duke. Për ka është? Për Valerin. Po, unë jo. Allah, ke bërë lojtë fort. Brenda në? Ti e i thot. Brenda ke. Ka shkrujt, jam e sigur që është e rrita. E gjatë pas ka shkrujt. Se në gje, bravo ke bollojt po. Kësa merë njofti Valeri, mërë pashk ishte qarf. Valeri ashtë. Ma se ka njës Valeri, mërë. Ha? Ma se ka njës, ka njim qefta se ka njës Valeri. Qa kanë qkujt, mërë, mos o merë me ta mduke. Shumë gjatë nga ramër. Ule, thuj, ule! Shumë pilot i forë që i ka. Këtë mi arzu Valeri në kohë. Ma kotë, kjo është kotë, dhe ditë kotë. Po jesu, ka bollojt po, dhe ba. Qa ka burë?
Na në është asdim gjapë, ja, ku në ditë bërë namin. E di publiku. E di publiku që a ka bërë. Po, zunë të më gjesë me Glorian, bërë një lafe. Unë për vetë e ndje konkurencen. Oh, shash. I zemra i me ti. Shko kapëm, që në tullar, a kanë frikë? Shikë Valeri të orientu se vetë e helikopterëve, shikë. Me do dy. Oh, getë jatë. Ka be Valeri. Mos. Për Valerin. A t'ket mja fot Valerin. Ka kom. Për Artemisën, për Artemisën. Për Artemisën, për Artemisën. Shtive ka, ka bolet fort për dy ditë. Për atë është. E ka kapenim për dy ditë. Nga dhe au, qau. Mun ma ka rrit për finale, dronin. Dhe në qështë në i dronë finale ti? Do të qëjt ty o Renit Gjoka, do themi kuq pat turp, ton kësha zemrën, qënë Tirone. Gadis fundi. Mi që në halë se kanë marru shkrimin të tele dzu. Po marë për këthys për që ka i frazit këshu spanjisht. Që a thotu? Non entiendes. Ja ka qëtë këshu mirër. Për të nga banë kërës të shumë. Drën që ndyt, o vlaj ka bo njezit për dy dit për veti, halali që ofë. Që nga në shmen Shqipnia, mësa. Dove që është gjezë e fare. Që e pas është kuj, a, më dhe pa të dua... Kush? Moder. Kush në falë, nuk di gjuam. Kush? Valeri, ma. A, ja, që për e pa letëzoj më i herë. Dhe në shpikuj do të dhe maj menë të e thotë në që ka shkujtë. Përshë e ulli e kthej prapë. Në maj prapë a dy. Ja, prapë. Ma mirë kështë të hapë derin, ta kështë të hellë. Ta kështë të kallu, ma thotë në gosë. I që më shtilë me i letë. Qa kështë të shkruje buqko? Me shu. Pa është vetëm të dua. Sledzove gjëti? Që dashve. A shumë po. Që e ka dhe robion këtë dashve, që e ka në këto tringu, të e ka në me këtë mrenë me një dronë. Puno ka këtu. E ka pas më kohë lajtu, se e së më të rinjë kuadruar në për kodra. Kodra e të shikë, pritë të dronë. Edhe për ti buqë ka lej patë para për ti. A shua, ha? Nga patinat në patë, të shë? Në ti patë të fitë rukë, ti shte i damurë bravo buqë. Mosë në akosë. I pas kanë sjellë dhe roba këshu për... A vend Valeri të kësaj gotës? Në këtë rast. Kësaj gotës dhe... Unë them të nominojmë gjithë. Kotë për sede. Valeri zë edhe të hoteli që rinjë këtë dhe, që mojnë qecët e makinës. Që parkoti këtë dera në... Që a ka fut e ka valigje, më loko, fut Valeri. Mos është aji i riu, e që do hi i ri, mos është mrejnë a valigje. Që e kësaj gotës që e ka? Roba direkt. Po që a kishin shkryt me Artemisa? Bëj e tornado si që diti brënda, edhe mos lër njeri të të shuaj dritën. Nga motra. Kam bukë. Dhe më sler njëri të shuaj dritën, yes. Po drita di shumë nga gajtë i në orën 2 po dhe në sletë. Jeta ime. O, bërde o shkrije. Nduk e ti shua gajtë drona. Nduk e ti shua nëjë. Nisa, porosi. Shumë rëndi që këtë dronë që janë, që të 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 Ma e në ambientit s'ka... Mundi ku atë drojnë drejtusit dhe dronave ka ishtë prashtë, për dilë aty në qati. E në varë flamura, këshu pap. Duhet marri masa për të gjyra, kam pështyve. E bugur zë këshu. Që mos lodhe njëzit këtë maleve, e? Një ku atë dronave vëdhëm këtu, vëshu. Kupe. Atë ka marrë mali për mu? Jo. Si jo. Vërën e mi taku kur takum, para vidi të ri.